Drejt kemi kolegun nga radio televizioni shqiptar Norel Zaimi. Mirëmbrëma Norel dhe cilat ishin mesazhet për Kurban Bajram nga prisit fetar atje. Atëherë gëzim përshëndetje nga kryeqyteti i Shqipërisë Tirana, ku mijëra besimtarë që në orët e para të mëngjesit kanë falur namazin e Kurban Bajramit dhe po ashtu në të gjitha qytetet e Shqipërisë është bërë një ceremoni e madhe ku të gjithë besimtarët e musliman kanë bërë ritet e tyre fetare, ndërkohë që krerët e besimeve muslimane në Shqipëri, ata të komunitetit musliman dhe po ashtu të komunitetit Bektashi, një komunitet i madh që e feston së bashku me muslimanët të festë të madhe, kanë bërë thirrje, kanë bërë deklarimet e tyre për paqe. Por ajo që dua të theksoj në fakt në këtë lidhje është interesante sepse kryetari i komunitetit musliman në Shqipëri, zoti Bujar Spahiu, në artikulimin e tij që foli sot nga sheshi qendror i Tiranës në lidhje me paqe, prosperitetin për të ndihmuar të varfrit, kishte edhe një deklaratë shumë interesante në fakt që kishte të bënte me shqiptarët e Kosovës. Ai tha që në fjalën e tij uroi që të ulen tensionet në fakt dhe të gjenet durimi për të përballuar provokimet që po bën Serbia në fakt për shqiptarët e Kosovës në veri. Tirana në fakt ka qenë qetë gjatë ditës pas faljes së namazit, të gjithë qytetarët shqiptarë janë drejtuar sofrave tyre familjare për të kaluar darkën e Kurban Bajramit dhe çdo gjë në fakt siç e raportova në fakt ishte një festë e madhe kur pas faljes së namazit të krerët e besimit fetare muslimane dhe ata Bektashi kanë pritur dhe politikanët të cilët edhe ata në disa deklarata kanë patur në fakt deklarata për urimin e festës për gjithë besimtarët musliman kudo që ndodhen në trevat shqiptare. Linja për ju në studio. Norel, falenderojmë për këto informacione dhe këtë linjë të drejtë për drejtë.